O ju që keni besuar, ju që e besoni Allahun me zemër dhe me shpirt, ju që thoni se besojmë Zotin ashtu siç duhet. Përmendeni Zotin shumë, përmendeni Zotin shumë. Pra, përkujtojeni Allahun xhaleshanu gjatë ditës edhe gjatë natës tuaj. Dhe faktikisht, ai që e ka dikën në zemër, ose diçka në zemër, nuk mund të rri gjatë 24 orëve ti pa e përmendur atë. Sa më shumë ta duash dikë, aq më shumë e përmend, aq më shumë flet për te, aq më shumë e lavdron atë. E padyshim që nga shenjat që tregojnë që një besimtar e don Allahun xhaleshanu fort, e don shumë, është që ai her pas here e përmend Zotin. E përmend Zotin që kur fillon ditën e tij, kur ngrihet, bën lutjen kur zgjohesh, e fal namazin e sabahut, e përmend Zotin xhaleshanu kur han diçka, e përmend Zotin xhaleshanu kur pin diçka, e përmend Allahun xhaleshanu kur hyn ose kur del, e përmend Zotin kur fillon një punë të mirë ose një punë të mbar, e përmend Zotin xhaleshanu për çdo rast dhe për çdo lëvizje të ditës tënde, duke dashur që edhe të marrësh suportin, edhe të marrësh mbështetjen e Allahut xhaleshanu në këtë aktivitet të ditës që ti bën. Madje edhe kur e mbyll ditën, me përmendjen e Zotit xhaleshanu dhe kur shkon në shtrat pra, që bëhen lutjet para gjumit.